që prej pas luftës në Kosovë filloi të lulëzoi pluralizmi e demokracia. Pati një betejë të pamëshirshme për pushtet. LDK, PDK, AAK, vetëvendosje, nisma e kusht tjetër. Mezi presnin të unen në zyret e pushtetit. Po nuk lanë gjë pa i thënë njëri tjetrit. Krijuan teren për urrejtje. E në fund, drama e teatri politik i tyre e kishte një fund të thjesht. I haronin të gjitha që po i thonin kundër njëri tjetrit dhe, si që po honin, po bëheshin bashk për shtetin. Krejt njëjtë. Edhe sot, 22 vjet më pas, Kosovën po e qeveris partia kryeministrit Kurti. Sot, vetëvendosje po realizon video me mesazhe politike, si kur të ishte në opozit, e duke kërkuar që të vijë në pushtet. Po e sulmon opoziten, e po harron jo pa qëllim, se Kurti është në pushtet që prej 14 shkurtit 2021, në mandatin e dytë. Pse po e bën këtë? Apo e trembin shifrat në rënje të pëlqye shmëris, zhgënimit e dëshprimit me qeverisjen e dobet? Në çfarë sikleti e zori ndodhet kryeministri Kurti? Cilat janë temat që po e dërmojnë atë dhe po e bëjnë të pavendosur për qeverisjen efektive të prendshme dhe sidomos për dialogun Kosovë-Serbi? Apo e inskenon Kurti dhe partia e tij një proces zgjedhjesh të parakoshme në mënyrë që me opozitën ende të molisur t'i fitoj zgjedhjet përsëri? Ka shumë pyetje e pikpyetje që vetëm përmes tyre e konstatojnë situatën e thjesht e lehtë dekonspirueshme. Albin Kurti po qeveris për brenda me duar të hekurta duke i mbajtur në nënfliksim ministrat, policin, e thuaj se tër aparatin shtetror, bizneset, mësimdhënësit e pesa edhe mediet. Kjo për shembull faktohet me buxhetin e pashpenzuar për investimet kapitale e me të ndër një burimor të negociueshëm që mbajnë e dyshimi për korrupsion. Asnjë investim serioz kapital nuk e filloi deri më tash. Së fundi, Kurti u bë thuaj se edhe ministër i shëndetësisë. Inflacioni po arrin majat e përballja e qeverisë po shihet nga kritikët, më shumë si ligjërim politik e as pak qasje premtuese ekonomike zhvillimore për ndarjen e inflacionit. Zhgënimi po përhapet shpejt. As optimistët me besnik të Kurtit nuk e kanë parashikuar këtë situatë. Albin Kurti e pret një dimër i vështirë politikisht, e qytetarët një stuhi ftofti e mërdhimje nga reduktimet e energjisë tashmë të paralajmëruara. Ku me shku, Albin? Kosova Live.net